Armand Dukari zgjidhet presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit për herë të 6-të radhazi. Duka mposhti në këtë garë dy kandidatet e tjerë Sulejman Starova dhe Dritan Shaka Hoxha, me këtë të fundit që nuk ishte i pranishëm në asamblen zgjedhore. Nga votimi i delegatëve, Duka u rizgjodh me shumicë votash në asamblen e përgjithshme, teksa nga 43 votues, ai fitoi 37 kundër vetëm 4 votave që mori Starova, ndërsa nuk pati asnjë vot pro Shaka Hoxhës. Dy votat të tjera rezultuan të ishin të pavlefshme për gabime teknike. Ndërkohë pasi u rizgjodh në kryet e FSHF-s, Armand Duka mbajti një konferencë për mediat, duke u shprehur se futbolli vendosi për futbollin, pavarësisht tentativave nga politika për të ndërhyrë. Ai theksoi se kursesi nuk duhet të humbet koha duke sulmuar, por për të kritikuar që të bëhet një punë më e mirë. Nuk do merremi për të harxhuar kohë, por me sportivitet do të anashkalojmë çdo lloj baltosje, fyrje, ofendimi sepse është koha e humbur. Ne duhem të përqendrojmë gjithë energjitë tona pozitive për zhvillimin e futbollit, me gjithatë fortunë të ngritur, me gjithatë ato sulme të ngritura. E bashkoj akoma më shumë familjen e futbollit. Janë zgjedhje që më shumë kanë patur retorika, ka patur sulme nga segmentet politike, se sa debate, se sa alternativa apo shpalosje programesh. Kreu i rizgjedhur i FSHF-s shtoi ndër të tjera se me Conference League Shqipëria duhet t'i tregoj botës se është e aftë të bëjë organizime të një rëndësie të madhe. Padyshim që kjo kohë na ka shpenzuar energji, ka shpenzuar gjithë energji, cilët duhet t'i shpenzonim për jo vetëm për organizimin e kësaj finale të madhe në Tiranë, por për organizimin e gjithë punëve të futbollit. Do të arrijmë që finalja të jetë e shkëlqyer, perfekt dhe t'i përgjigjë gjithë niveleve që kërkon organizimi i një eventi të tillë ndërkombëtar dhe që t'i tregoj gjithë botës se ne shqiptarët dim të organizojmë dhe të mirëpresim miq nga gjithë Europa. Ndërkohë, përveç zgjedhjeve për president, në asamblen zgjedhore u votuan edhe antarët e komitetit ekzekutiv të FSHF-s, të cilët janë Arben Dervishaj, Lutfi Nuriu, Abdyl Kuriu, Ervin Sanolari, Pano Xhixho, Fatbardhiera, Anila Basha, Ylli Çekiçi, Gjergji Petro dhe Envi Hicka.